Bëje një pritjen e fluturimit një eksperiencë premium. Karta e kreditit Mastercard World ju mundëson akses në më shumë se 1200 ambiente të business lounge të aeroporteve në të gjithë botën, nëpërmjet LoungeKey. Regjistrohuni tani. Vizitoni faqen Raiffeisen.al. Klikoni funksionalitetin produkte dhe shërbime kartat. Mëtej, klikoni Mastercard World për të hyrë në faqen e LoungeKey dhe më pas në linkun që gjendet në faqen dedikuar këtij shërbimi. Këtu do të kryoni llogarin tuaj me vetëm 3 hapa të thjeshtë. Vazhdoni me plotësimin e të dhënave tuaja personale. Shkarkoni aplikacionin dhe hyni në llogarin tuaj në LoungeKey me kredencialet e krijuara. Në aplikacion do të shfaqet karta digjitale QR Code, që veç kartës fizike Mastercard World, ju jep mundësinë të keni akses në hyrjet në Lounge-et në të gjithë botën. Në aplikacionin LoungeKey, ju do të gjeni dhe shumë funksionalitete të tjera, si cilat lounge mund të vizitoni, çfarë variantesh keni në vendin që do të udhëtoni, dhe shumë alternativa të tjera. Mastercard World nga Raiffeisen Bank, e gjithë bota në një kartë të vetme.